I e bëzdojt në terem, bëzdojt në takime me, me funksionartë partiz demokratike, me qydetarën, me mërshtetës në selinë në partiz demokratike. Uh sa me ndonë se du ta penalizohi partinë demokratike, fakti që po ndodhë ajo që ndodhi në përzijet e njësjeve sprilet me drejtusit e qarqeve, ku gazetarët me insistim në shdo konferensë të zotit basha kërkonin të dinin cilë të ishin drejtusit e qarqeve dhe ato u publikuan shumë pak për para zjedjeve. E njëta gjë po ndodhe me kandidatët, a, a kanë kotë mjaftueshme për të njohur, për shumë bëllë kandidatit tiranës, duhet bëj fushat në gjithë tiranë me një milion qytetare, a e bëndot fushatën, nërko që zoti Këliqi ka 4-5 muaj që e ka njësër fushatën. Me batut dhe, dhe njësë përgjigjen, kjo praktik e vonimit kandidatve dhe registrimit në orën në mesnat është praktik që zoti Basha dhe mbështetësit e si ti në fakt e kanë zbatuar regullisht gjatë 10 videve të fundit. E kemi parë skenat ku dorëzojshin letrat pak minuta në basikish ka lua a fati apo këshirë drejtuësit politikës gjithë dhe vetëm 2 muaj para zgjedeve. Po, për te batutës, është keqardi në faktë Renaldo, uh, se mënure dhe se si ushtruat diskutimi këtu, ne po flasim për zjedhë dhe 14 majt, dhe flasim vetëm uh, Sari Berisha, uh, Enkele Dali Beje, rrithëm e limi, partia demokratike, vula, status e juridik, pra gjëra që nuk kam as një lidhje me, me zjedhë lokalet 14 majt, pasi për zjedhë lokalet 14 majt, ne duhet të flasim uh, ka 4 vjetë që të gjitha bashkit drejtojnë nga partia socialiste, Ka 4 vjetë që qeverisia lokale dhe qeverisia qëndrore ka qenë totalisht në kontrolin e një subjekti politik dhe kjo opozit e përqar nuk e ka fokusin se si ta shfrydzoj këtë avantaj nuk sepse, sepse normalisht në, në kushte normale, në një vënd normal kjo do tishtë një, një avantaj jash zakonshëm për jo opozitën që të shkonte të, të këtë qytetarët dhe të kërkonte logaritë, të kërkonte votën për qëfar dodoj gjëjë që nuk është bërë, sepse nuk ka justifikim, nuk ka justifikim për një kretar bashkije, që pse nuk e ka zbatuar një premtim të dhënë 2019, sepse i ka pasur gjitha mundësit, ka pasur dhe suportin qeveritar, bështedin totalen këshill bashkijak, pra e, e, nuk ka pasur opozit. Por ne jemi në kushtet ku e, sot diskutojmë pse nuk, pse nuk doli një kandidat dhe pse doli një kandidat tjetër, jemi në kushtet ku edhe ato që Zotit Daci thot që një pjesë e partizë demokratike është krejt morale dhe pjesë atjetra është jo ja, a, a, a morale, nuk është e vërtet, sepse ka disa bashki për shëmbu, e ka konfirmuar vetë Zotit Bardi dhe Zotit Alibiaj, ku në thonjë është bërë pazar, Divjaka, Devoli, Belqi, janë disa bashki ku nuk do të nëzirin kandidat. Pse nuk do të nëzirin kandidat? Pse nuk bëhet kjo për të gjitha bashkit?